Klubet e basketbollit në Kosovë janë duke kaluar sërish në për një proces të licencimit i kërkuar nga Federata e Basketbollit të Kosovës. Përkundërse një gjë e tillë sjell disa angazhime shtesë, drejtuesit e klubeve thonë se ky proces shërben për konsolidimin e tyre. Drejtori i klubit të basketbollit Vllaznimi Ideal Bakia ka thënë për Kosova Press se ky është një proces që tashmë FBK-ja e kërkon çdo vet. Ne jemi afër të kompletimit, i kemi edhe disa dokumenta që duhet të dërgojmë në federatë për të finalizuar licencimin. Është një proces që çdo vit shtohen disa kërkesa të reja, apo janë kërkesa elementare të cilat ne mendojmë se duhet të jenë përmbushura që një klub të garojë në Superligë. Të domosdoshëm këtë proces e konsideron edhe Liri Dongashi nga klubi basketbollit Bashkimi, duke thënë se përmes tij pasqyrohet gjendja financiare me të cilën operojnë klubet. I standardizon proceset e punës për secilin klub. Kështu që janë shumë të mira nëse dojmë me punu mirë ligjërisht. Kështu që është edhe anën financiare ta kontrollon, ekipa parashikimin e anës financiare, ekip bilancin pozitive ose negative, shihen për nëse auto operu një OJC ose klub me pozitivitet, adin financiar, e kështu që janë procese që duhet mu përmbyll nga gjithë, edhe është si mekanizëm i kontrollit për se cilin. E kështu që është i domosdoshëm, është proces nuk është i fështirë. Deri më tani, si pas kryetarit të FBK-s Arben Fetau, këtë proces e kanë te kaluar shumica e klubeve. Këtë shumica dërmuese e klubeve veç kanë kalu në për këtë proces, i kanë përmbushë të gjitha kushtet, jemi në pritje të disa klubeve të caktuara për të sjellë ato dokumentet, për të përmbush këtë proces të licencimit, por në parim dhe të gjitho vit po shkon pak më letë se sa vitin e kalua. Në rast të mos licencimit, Fetau thotë se klubet rezikojnë suspendimin nga garat. Suat për klubet mund tjenë dhe të mos pjesë marja në gara. Kjo është kryesorja, nëse nuk licencosh, atër nuk merë pjesë në gara. Ne kemi për obligim edhe me statut, të cilin e kemi ndryshu në vitin 2022. E kemi për obligim që ti suspendojmë dhe gjitha klubet, të suspendojmë e qëfar do aktivitetit, të gjitha klubet që nuk e kalojnë procesin e licencimit. Ndryshe, edicioni i ri i Superligës së Kosovës në basketbol starton me 14 apo 15 shtator që pritet të jetë njëri nga më interesantet në vitet e fundit.